Më i godituri e njëherësh më i kërkuari. Ky është sektori i shërbimeve në Shqipëri, që edhe pse ka pësuar humbjen më të mëdha me mbylljen e qepenave të shumë bizneseve, përsëri shihet si mundësi për rekrutimin e punonjësve në 3 vitet e ardhshme. Në dokumentin e kuadrit makro-ekonomik 2021-2023, thuhet se punësimi do të rritet mesatarisht me 2.4%, ndërkohë që viti i ardhshëm do të ketë hovin më të madh, me një rritje të numrit të punësuarve me 4.2%. Nëse ardhmja shihet me optimizëm, e tashmja për ekspertët e Ministrisë së Financave tregon një panoramë më të zymt. Për vitin 2020 ata presin një rritje të shkallës së papunësisë me rreth 2%, duke e çuar atë në 13.8%. Ky nivel pritet të ulet gradualisht në vitet e ardhshme dhe deri në fund të tre-vjeçarit 2023, nga 11% që është papunësia aktualisht, ajo do të arrijë në nivelin më të ulët historik, 9%. Për të nxitur punësimin e personave që kanë humbur vendin e punës si pasojë e pandemisë, Ministria e Financave ka hartuar programin e ripunësimit, i cili tashmë ka hyrë në fuqi. Nga ky program do të kenë mundësinë të përfitojnë të gjithë ata qytetarë që kanë humbur punën nga data 10 mars 2020 deri më 23 qershor 2020. Kushteti do të subvencionojë në dy skemat e para të punësimit, 4 dhe 8 mujor, 6 paga nga 26.000 lekë, dhe në skemën e tretë me punësim një vjeçar, subvencionon kontributet.